Tani mund na thoni pak cili është ky regjimi tashi, pas ndarjes prap. Dhe pyetje e madhe që çdo kush e ka bër, pse Elia me vajzën dhe me prindit e saj qëndronte në pallatin mbretëror ndërsa normalisht jashtë pallatit. Normalisht, prandaj po them që ai është djalë i jashtëzakonshëm. Ai është në shtëpi të tij, por ai ka lënë ish bashkëshorte me vajzën dhe në familjen e saj, jetojnë në shtëpinë e tij dhe ai ka dalë në shtëpi me qira. Ndërsa të mbaroi procesi i divorcit. Aktualisht është me qira. Ai jeton jashtë oborrit me tonë në shtëpi me qira. Prandaj po them që ai është djalë i jashtëzakonshëm ai. Edhe po i vum pasojtë vetë dhe më vjen shumë keq për të sepse pa nën, pa bab është. Motër vllaz ka ish jetim këtu, s'ka asnjëri dhe gjetim shtetje tek bashkëshorta dhe një familje, të cilën sot nuk e ka më. Dhe prandaj më dhimbse, më vjen shumë keq për të. Por ai jeton jashtë oborrit mjetor, jeton në një shtëpi me qira, deri ditën që zgjidhet dhe besoj që është gjë e shpejtë, dhe ajo sistemohet në një banesë diku tjetër që ja ka dhënë po ky nga pronat e veta, bashkë me një biznes që ja ka dhuruar. Mi po kjo ditë s'ka ardhur akoma dhe ndodhi kjo që ndodhi. Po pse mund të ketë ndodhur? Pra çfarë ka këtu? Se nëse gjërat kanë shkuar drejt një zgjidhje po, ndoshta, të natyre, pse duhet të jetë kjo agresivitet, a? Nuk e di me pamje, ndoshta shohim edhe kemi edhe një moment ku lutem e gjashtë babai Elias që shfaqet me një send druri në dorë. Po, një nuk e di nëse është për dorë apo jo, se atë nuk e kemi të filmuar, po ja, është një moment shumë i shkurtër në fakt. Nëse është një tjetër material. Është një tjetër material. Janë dy video lutem regjia, po. Nuk është e këndshme ta shohësh atë? Ja, ky është. Ky është babai i Elias që vjen poshtë me ka dhe një gjë druri në dorë. Tani, a çfarë ka ndodhur latë ne nuk e dim. Kemi vetëm dëshminë e princit, kemi edhe dëshminë e dy protagonistëve të tjerë. Dëshmia e princit përputhet me mjetin në dorë. Princi thotë në deklaratë që pasi më kishte goditur në pjesën e këmbëve, nuk di ta them nëse është e vërtetë, sigurisht, ai mori edhe një nafërsi, një send tjetër të fortë dhe më goditi me të. Unë u vetë mbrojta. Këtë pretendon princin në deklarime. Dhe deklarimet e tij përputhen me këtë pamje që e cila sigurisht është një material shumë i shkurtër të filmit.